Kreu i Partisë Demokratike Shqiptare mendu tha që shprehet optimist se do të kalojnë ndryshimet kushtetuese. Me Mendimin e bashkisë ndërkombëtare. Gjatë këtyre 5 muaj, 5 muaj gjys, do të arrijmë që të sigurojmë ndryshimet kushtetuese. Tha që njoftoi se në takim është hapur edhe çështja e 20%, që është kërkuar që të largohet ky formulim jo dinjitos për shqiptarët, sipas Thaçit për Maqedonasit, më problematike është përfshirja e bullgareve në kushtetutë sesa heqja e 20%. Tashmë janë plotësuar të gjitha kushtet ky formulim jo dinjitos për popullin shqiptar dhe për gjuhën shqipe të eliminohet. Kryu Partisë Demokratike Shqiptare me ndu që shprehet i befasuar pozitivisht nga vendosëmëria e Kryu Ministrit Kovacevski, sa i përket procesit të eurointegrimeve dhe ndryshumave kushtetuose si kusht kryesor për vazhdimin e rrugës euroatlantike të vendit.